të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Mirëmbrëma të gjithë juve që po më dëgjoni në valët e Top Albania Radios. Po jetojmë në kohra dramatike. Kohra të cilat më kujtojnë pak një libër të vjetër në mos gaboj të Petro Marcos, ku disa burra rrinin aty në breg diku në Vuno ose Dërmi ose në Drimadhes, po themi këtu e 100 vjet përpara. Rrinin në breg të detit ose në byth të rapit dhe diskutonin për luftën që ndodhte diku larg. Tani ajo larg mund të ishte edhe Kroacia, mund të ishte edhe Greqia, mund të ishte edhe Italia, po për ta ishte shumë larg. Dhe ishte një qefi madh në atë kohë të flisje për luftën, për një lloj engledisje popullore që çuditërisht po e rishoh dhe po e jetoj live ditë për ditë edhe mbrëmje për mbrëmje në Tiranë, ku nuk guxon të takosh me njerëz sepse shqetësimi i tyre i parë është betejë për Kievin e të tjerë të tjerë. Korat janë dramatike, por programi jonë nuk do të jetë kaq dramatik. Do përpiqem që të mos flasim për luftën, edhe pse tentacioni është shumë i madh. Do të bëjmë sikur nuk po ndodh asnjë luftë brenda. Do të thënë, brenda në botë, nuk ka asgjë me luftën brenda nesh. Dhe për ta shtuar, si më thënë, këtë pjesën e shkëputjes nga bota, ndihmon edhe fakti që sot nuk jam live. Nuk jam live, në kuptimin që nuk jam tani pikrisht momentalisht në studion e madhe të radios, por e kemi të regjistruar në studion e vogël të radios emisionin, për shkak se në momentin që ju po dëgjoni zërin tim tani, unë jam duke u marrë me provat generale të një spektakli të ri që nisë Salsano Rapi me Jemi Shehun në Top Channel. Dhe shpresojmë që atje jemi duke bërë diçka të mirë për t'ju ofruar juve. Po dëgjoni sot Nuk Është e Hënë në Top Albania Radio. Dhe sa herë që ndodhin turbullira lart e poshtë nëpër botë, unë imagjinoj gjithta njerëzit problematik të politikës shqiptare se si gëzohen. Gëzohen sepse askush nuk do ta ketë mendjen tek ata. Madje sa herë që ndodh ndonjë turbullir dhe brenda Shqipërisë, ata prap gëzohen sepse mendojnë që askush do ta ketë mendjen tek ata. Ndërkohë që bota është e gjitha tronditur, një pjesë e botës në flak, këtu brenda janë ca zjarre të vogla që po kalojnë kështu si po na kalojnë si mes shalësh pa shumë vëmendje. Dhe një prej tyre është Komisioni Hetimor për punën e inceneratorëve, që më duket një spektakël për të mos u humbur. Problemi aty është që ti duhet të rish 9 orë për të kuptuar, për të kapur disa momente gazi brenda. Unë mendoj që edhe një 15 minutësh të mjafton për të kuptuar se çfarë ka ndodhur ose si është menaxhuar çështja. Por nuk mund të mohojmë që brenda këtyre dëgjimeve ka vazhdimisht situata komike, komike, dramatike, tragjike do thoja unë, që mund të bëni për të qarë, por mund të bëjnë edhe për të qeshur. Fal kolegut, ndihmës së kolegut tim Florenz Rellari, kemi përzgjedhur disa pjesë pikante të këtyre dëgjesave, kryesisht me kryeministrin, por edhe me një prej ministrave të tij, të cilën do ta dëgjojmë pikërisht tani. Unë kuptoj që dhe ajo është kryeministri që flet për Big Brotherin. Një audiencë shumë të madhe dhe mbase edhe flet për Big Brother sikur e ka thirrur njerëz si opinionist. Kush është miku i kujt? Tani po flet për qeverinë e tij, se kush zgjohet me kë. Nuk janë të parashikuar. Pra qeveria e tij është si një Big Brother, po thot kryeministri, po ne nuk mund ta dimë se kush bën çfarë. O zotri, e di, unë ku vim te pjesa për boksierë dhe mundësi e kryeministrit. Të mbajnë në krahin. Që po e shkallon Miletin me 430 milionë euro, sekretarët e partisë. Ke nevojë të qetësohesh. I kam pas ka qenë vetëm 15 vjeç dhe ka qenë i përkthelur që i pushtetit, po pas ka pasur sekretarët. Sipas aritmetikës. Aritmetika ti. Mos më nxirr mua nga lëkura të ndryshe të pik qartë. Rrezikat mund të bjerin ngrusht. Mezi po rri në lëkurë. Po e nxorra nga lëkura, futë lëkurën e boksierit. Shkrimtarit nuk ishte institucionale, ishte ajo bëri batut me mua, unë i bëri batut. Tani do rrim gjatë këtu se do nxjerrim lekë. Përpiqet të tallet kryeministri me 430 milionë euro që na kanë marrë. Kemi rrugë tjetër. Si para aritmetikës, aritmetikës së tij. Bime. Zoja Zhupa e humbët mundësinë të komunikojë. Dhe dëshmitari në fund i fut një ti hodhe kreshnikun, gjitha të kreshnik Sali Berishën e hodhe, sikur s'ishte askushi. Zoti dëshmitar. Edhe s'po njeri e hodhe tani. Mi, këtë minu nuk e kam. Se kam, do shta, nuk e di e thash, më ndjes. Po mirë, më si mund t'jesh krenar, të tregoj unë krenarin tani.
do të më ngritë problemin e kanarisë, do të flas për kanarinë se më ngritë vet. Jo, më jo, s'ka nga ata 8 vjet, 9 vjet, si 8 vjet, si 8 muaj, si 8 ditë, si 80 vjet. Kush pra është një logore e vazhdueshme? Ka bishnë qenit, sipas aritmetikës. Ku kryeministri përdor vetëm referenca filmash, shkëputet nga biseda. Po pusho pra. Edhe vërtet. Zoti Rama. What? Zoti dëshmitar, pusho mos më thuaj mua. Se ke edhe zërin gricën së popullore. Nuk mban më zëra. Përpunohen me para. Nuk përpunohen pa para. Sipas. Jan 430 milionë që mungojnë, por aritmetika këtij nuk e përmban. Për krenarin që ka për Sali Berishën, me ndërqofsh të mbaroj unë. Ju dëgjova. Dhe kalon të folku pastaj. Ju dëgjova. Dhe ata i bërë me seriozitet, jo kështu. Një kriminalist që thotë, Lefterkoka ka familje. Para shumë pak vitesh, prokurores përgjithshme i thuaj Lavire, o hedh hiret dhe po bën me kancer dhe punon, ose s'punon dhe s'ka hire. Tashi të lutem shumë se na ka ikur zari. Nuk është kështu, merr hirin dhe. Ju do ta shihni edhe me figurë. Ma ato 45 milionësh tjetër që e nxore nga xhepi si më qen nga si ato pllumat që dalin nga kapelet. Sipas. A ke problem me aritmetikën aty? Si ka mundësi zonja Tabaku që një person si ju të angazhohet në këtë lemeri që është një analfabetizëm juridik i ushqyer politikisht. Kjo është të kesh shkurur spinën me turpin edhe të recitosh. Pra kur s'ka përgjigje? Sipas programit që ke. Ku ishte? Kur s'ka përgjigje? Ky quhet bullizëm. Pra njeriu që bullizon të deri tani ankohet, siç e dëgjuat, pra bullizon të nonstop, tha, po bullizoni mua, mas ja tha, i tha je kadri, je kështu, je ashtu. Se ti, se bën, se kështu. Befas doli që është i bullizuar. Shumë elegante, do thoja unë, edhe erotik, është ministrit i Ahmetaj, të cilin do të dëgjojmë... Po mos të thash që si e qëtë, të thash që e lotë kjo gjithë ditën. Wow. Ka një zëtë vojtë, waha. Pra... Po të lutëm se këto pastirë ma dashin mes natës, të lutëm. Me qëtësi të ashtë së besoj. Pastirë ma mes natës, dhe... kurja. I vjen dhe për të qeshën, fakt më këtë që kanë dodo dhe bëdhe humore erotike. Kur fakt e prisim të në thoshtë në gjë me atë gjën që kanë dodur. Dhe unë mendoj që kjo pastirë ma nuk është pastirë erotike e mesnatës ose të natës vonë, më duket më shumë si pastirë ma burgu. Megjithatë, thonë që do të jetë një Mars i lemerishëm dhe jo në Ukrainë, sepse Ukraina vërtet thashë the me çind, thonë që do ta përjetojmë këtu. Një do të ketë arrestime, do ketë njerëz shumë të rëndësishëm as prangave. Prandaj kryeministri bullizonte dhe qaj se po e bullizonin. Prandaj dëgjojmë edhe pastirma. Të shohim se ç'do ndodh. Jam shumë i lumtur që po jetoj në këtë periudhë. Dhe të kalojmë gjithë bashk dramat e kësaj epoke. Kemi mbritur tani në pjesën që unë ndoshta dua më shumë në këtë program, që është pjesa e librit. Ju rikujtoj që sot nuk është e hënë, ju vjen në fakt është regjisuar në ditën që nuk ishte e shtunë. Meqense unë nuk jam fizikisht tani në radio, emisioni është i regjistruar. Dhe në dorë kam librin e Reginald Wajon Mes shqiptarëve të Veriut. E veçanta këtij libri, unë isha nisur për të kërkuar një libër tjetër në fakt. Kur hasa në këtë libër e thash këtë libër do sjell. E veçanta këtij libri që është shkruar në 1916 nga një anglez, me sa kuptoj. I cili libër ky i përkthyer dhe redaktuar nga Alfred Lela dhe botuar nga një shtëpi botuese që unë hera pare që e dëgjoj, Geraldina Books, është një botim i vitit 2008. Pra është relativisht i lashtë. Kjo nuk ja heq vlerën sepse është një udhëtar anglez në përmalet e Shqipërisë, së Veriut dhe që jep pra rrëfen për shtypjet e veta. Po e filloj që nga paraqitja, pra që nga hapja, që nga prezantimi, sepse që këtu do të njihemi pak me autorin dhe me çfarë kërkon ai në malet e Veriut. Dhe filloj të lexoj. Reginald Wajon ky. Libër, siç thash, mbi 100 vjeçar. Tashmë, kur është botuar ka qenë çik më pak se 100 vjeç. E lexoj. Faqja 7. Më duhet të pohoj ndershmërisht se i paragjykoja shqiptarët para se të ndërmerrja këtë udhtim të vogël, të përshkruar në faqet vijuese. Ka zëra sa ta janë menam për pabesi dhe gjakderdhje,
E, megjithatë është me vend të thuë se fqinjë dhe armiqtë e vjetër të tyre, malazezët, janë përgojuesit më të mëdhenj. Shkovat e kata disi me frikë e dridhje. Ika me mendimin e fort për të kthyer përsëri. Megjithatë, nuk është një provoj që do t'ja këshilloja gjithkujt. Është e rrezikshme të udhëtosh në Shqipëri, nuk ka dyshim për këtë. Dhe njëkohësisht e domosdoshme të përgatitesh për një tur till, duke qëndruar për pak javë në afërsi të kufirit tyre. Pra para se të sulmosh, para se të hysh brenda, t'ja mësysh brenda, mirë është të rish matan kufirit dhe dishohesh, kjo është ideja. Një tjetër faktor i rëndësishëm vazhdo lexoj është të qenit anglez. Ja dhe shpjegimi. Shqiptarët e vizitojnë vazhdimisht Malin e Zi dhe vendet e tjera kufitare si tregtarë dhe shitës kuajsh. Është shumë e nevojshme të njohësh këta të fundit, pasi shpesh ata vinë me tufa të kuajve nga zonat rrezikshme rreth Pejës, duke përshkruar rrugë të gjata. Njerëz të tillë e pikasin menjëherë nëse je agent politik apo thjesht një i pasionuar pas udhëtimeve. Një raport prej tyre do t'i shtojë sigurisë udhëtimit në pjesët më të egra të Shqipërisë, më shumë se sa shpura e 50 nizamve. Sepse në atë kohë kishte akoma pra e gjithë zona ishte po themi ishte akoma periudha e pasperandorisë otomane. Përpos këtyre shqiptarë duke qenë inteligjent, pra që ethe na ka njohur këtë vlerë të madhe, janë në DNA të plot intrigave politike të fuqive të mëdha, veçanërisht të Rusisë, Austrisë dhe Italisë. Gjermania lidhet me Austrinë për shkak të gjuhës dhe Franca është përzier kohët e fundit në çështjet e fisit të madh mirëditës. Sheshe. Kështu që Anglia është e vit me fuqi e madhe e cila asnjëherë mes adin ata nuk ka ndërhyrë në punët e Shqipërisë. Si rëdhim, një angles mund të udhtoj dhe të përballet me më pak rreziqe se të tjerët. Më e mira është të udhtosh me një prift franciskan. Këtë bëra edhe unë. Sigurisht ai nuk është për herë i gjithshëm, por çdo fis në Shqipërinë e Veriut është katolik dhe secili ka gjithashtu udhëhecin e vet shpirtëror. Miku im Padre Giulia është prifti i fisit të famshëm të Triepshit, që kthej faqen. Edhe pse në sundimin malazez, janë kryekreje shqiptarë. Në veshje, zakone dhe gjuhë, ata janë shqiptarë në asht, edhe pse në shtetas të Princ Nikolës. Po shkëputem disa paragraf, jam prap brenda kapitullit parë. Malet e ashpra ngrihen përpjet, duke e përmbyllur pamjen dhe pranë meje ulet prifti hollak me italishtën e tij melodioze dhe gojtarinë e racës së tij, pasi është napoletan. Student i kahmoshëm mjekësie dhe filozofie, dhe një herë një kohë bartës e një emri fisnik. Lopët Mualin, delet e dhitë blegrojnë arin e qashë termalor dhe drut në zjarë kërcëllasin gëzueshëm, tek sa mikpritësit përgatitin darkën. Kur nuk do t'i harroj ato kohë, fjalët le ta tregojnë historinë. Dhe vazhdojnë historia, unë do të lexoj edhe në dy javë të ardhme pjesë nga ky libër. Nuk e di a e ndjet ju, por përkthimi i Lelës, Alfred, konsulent paska pasur për Andonin, përkthimi është shumë i dashur, i ngrohtë dhe atmosferik, do thoja unë. Sa po e mbylla librin original The Wayon mes shqiptarve të Veriut. Shkëputemi nga libri, do të rikthehemi përsëri në javët që vijnë, dhe rikthehemi tek muzika, për të mbetur tek, për të futur pak shqiptari brenda. Do t'ju sjell një këngëtar shqiptar, sigurisht nuk është nga më të famshmit e momentit, sepse muzika që bën ai nuk është as hip hop as tallava as turbo folk, që janë tre zhanret më të dashura për shqiptarët, jo shqiptarët e Reginat Bajonit, për shqiptarët e kohës tonë. Ky bën një muzikë alla Bregovic, por e bën shumë mirë, ka edhe pak nganjëherë më vjen si kështu si një serenadë korçare gjëja që bën Drena Bazi. Ju a sjellim tani Drena Bazin? Tani ose mbas një çike. Me këngën që është një fjalë shumë e thjeshtë, du në top Albania. Dhe ja ku vim tani tek lufta ime e vjetër, që është lufta për gjumin. Okay, ju e dini shumë mirë që jemi në kohë luftrash, por unë mendoj që lufta më rëndësishme për të fituar është lufta për gjumin, sepse pandemia vërtet, e kam thënë dhe duhet ta përsëris, pandemia vërtet që ne nuk e ndjejmë prej shumë e shumë vitesh, është ajo e pagjumësisë. Në qoftë se që e njerëzore në njerë do të eliminohet jo nga viruset, sepse si që shini edhe në tyre mund t'ja dalim, por në qoftë se ne nuk arrim të vendosim një marrëdhënie të mirë edhe të shëndetshme me gjumin.
Dhe sot duhet ju flas vetëm për disa gjëra të vogla për gjumin, kush fle? Dhe disa kuriozitete po aq simpatike për ata që flen. Kush fle, flen të gjithë praktikisht. Pra nuk ka asgjë në botë që të mos fler. Që nga bakteriet, edhe ku diun peshqit, insektet, buborrecat, amfibët, pretkockat, reptilët, dragonët, kameleonët, breshkat, gjithë të tjerët, pastaj arin polar, karkalecët, çdo gjë fle. Çdo gjë fle në një formë ose një tjetër. Forma mund të jetë ndryshme, ka nga ata që kanë pjesa më dhe kanë këtë ritmin sirkadian të gjumit, që kemi dhe ne, i cili mendohet që ka ardhur që nga disa qindra vjet, qindra milion vjet më parë. Pra në qoftë se në teorinë e evolucionit vlerësohet që ne mund të bakteret e para mund të jenë shfaqur ku diun 500 milion vjet përpara, edhe gjumi vjen pikërisht nga ajo kohë. Sepse edhe bakteret e asaj kohe kanë pasur sistemin e tyre të gjumit, bazuar kryesisht mbi ritmin natë-ditë, prandaj dhe gjumi është ose supozohet të ishte i koordinuar pak edhe me ndryrimin e orëve të ditës dhe të natës. Mirë po ne kemi vendosur ta zhdukim natën, dhe kemi menduar që mund bëhemi qenje të natës. Me sa duket nuk bëhemi dot. Sa do të përpiqemi, sa do vodka Red Bull të pim, dhe sa do muzikë e bukur dhe sa do femra të bukura apo çuna elegant të ketë në përklabe, ne mund tentojmë të rrim gjatë, zgjuar, mund tentojmë të largojmë gjumin me lloj-lloj drogrash apo pijesh apo ku diun se çfarë tjetër, por ne nuk mund ta zhdukim natën. Dhe vjen një moment që ne i fusim një gjumë të thellë prej deri, do thoja unë. Kuptimin simpatik të fjalës, sepse janë disa lloj, fakt nuk janë dera, janë kavje, flejnë diçka tipit 17 orë në ditë. Pra të gjithë flejnë, dikush, të gjitha fjetjet janë të ndryshme, për shembull elefantët kanë nevojë për gjysmën e gjumit që kanë nevojë njerëzit, njerëzit kanë pak a shumë nevojë për 7 deri në 9 orë. Gjumë gjatë një dite, dhe këj gjumë nuk zëvënsohet kur, do thosha unë. Duke parë në këtë librin që kam në duar, që është një libër për gjumin, nga një nga specialistët më të mëdhej të gjumit në botë, po shikoja diçka shumë interesante që edhe balenat dhe delfinët flenë. Po ju do thoni, po si mund të flerë një peshk apo një delfin pa rrezikuar që të, ku diun, ti ndodh diçka në ujë. Gjëja simpatike është që për shkak të vërejtë që delfinët flenë me gjysmën e trurit. Domethënë vënë gjysmën e trurit në gjumë dhe mbas një periudhe kohë e zgjojnë të gjysmën dhe vënë gjysmën tjetër të trurit në gjumë. Dhe kjo është një cilësi që unë do doja personalisht që ta kisha edhe vetë. Pra kur janë në oqean, të gjithë peshqit dhe gjitha kafshët e oqeanit, pra edhe gjitarët, si balenat, flen. Që gjithë flen. Çështja është që vuajmë edhe nga pagjumësia. Këshilla që jep ky specialisti, që nuk e se quhet Matthew Weiner, është e thjeshtë. Konsultoni një specialist gjumi. Sa do besim që kemi ne tek mjekët e përgjithshëm, apo edhe psikiatrët, ata sigurisht që dinë gjëra edhe për gjumin, por e mira do ishte që në Shqipëri, më duket se nuk kemi, të kishim të pak të një specialist të gjumë, një mjek i cili është vetëm për gjumin. Kjo do zgjidhte probleme shumë, edhe do të qetësonte shumë trunjë, orë si thua, trurë, apo trunjë, shumë si i trurit. Pra kemi shumë trunjër të shqetësuar, dhe unë besoj që kanë gjithë nga pagjumësia, pa hyrë pas e tek përdorimi i drograve e tjera tjera, çfarë na ka bërë që të jetojmë nga njerëz të cilët vuajnë psikikisht, pra jemi të rrethuar edhe të menaxhuar dhe drejtuar nga njerëz që në shumicën e rasteve pagjumësinë e tyre o e shkaktojnë vetëm anë të drograve o përpiqen ta kurojnë me anë të drograve. Jo, shkoni vizitoni një mjek gjumi diku në Itali dhe zgjidhni problemet tuaja të gjumit në pritje të ardhjes së një mjeku gjumi edhe në Shqipëri. Rikthehemi tek muzika. Javën që vjen do t'ju them diçka akoma më me vlerë për gjumin dhe për mënyrën se si duhet rrethuar gjumi, kur me ilaçe,
sepse ilaçet nuk e ndihmojnë trurin, ju kpusin, ju kapisin, por nuk arrin dot të kryen proceset, pra bllokojnë gjithë proceset që truri ka nevojë të bëjë gjatë gjumit. Kështu që asi ku të rri 20 orë me sy mbyllur edhe të mpirë në krevat me ilaçe, t'jeni sigur që nuk po flini. Truri juaj nuk po fle. A kemi hyrë në orën e dytë të programit sot Nuk është e hënë në Top Albania Radio. Një frazë që nuk e them kur, kemi hyrë në orën e dytë, por më duhet ta them edhe pak për referencë, sepse ky emision është i regjistruar. Është i regjistruar duke qenë se unë fizikisht në këtë moment ndodhem në studion e Qeshmir Kushqesh i fundit, që është programi komik i Salsano Rapi dhe Jemi Sheu që do ta sjellin shumë shpejt në Top Channel. Ku po ndihmoj, si më thënë, për të mbartur trar, drunjë, ku diun gjithë gjërat e skenografisë, dhe për të ndihmuar me çfarë ka nevojë, për shkak për t'i dhënë ujë dhe kafe dhe për t'i bërë çajin e nxehtë moderatorëve. Pra jemi në orën e dytë të programit dhe është momenti ku unë zakonisht kam qejf të flas për një këngë. Sot dua të flas pak për një këngë, por më shumë për një këngëtar, sepse vetëm 3-4 ditë më parë na ka lënë një nga personazhet më simpatik të rockut. Është pak i dëgjuar, Mark Lanegan. Unë kam dëgjuar së pari kur pra ish kosa ku ishte këndonte me Queens of the Stone Age dhe më ka bërë shumë përshtypje zëri i tij. Mua më duket gjithmonë original, po ata që janë specialist pas arrin ta shpjegojnë që zëri i tij ishte shumë i veçantë dhe shumë i pasur, me tonalitete të shumta, kryesisht të po themi të muzikës së errët, ose të thosha mund të asaj pjesës dark të skënduarit, por me sa duket tonalitetet e tij pas kanë qenë me një shtrirje shumë të madhe dhe ndoshta kjo pa e ditur më ka bërë edhe përshtypje. Dhe unë kam dashur shumë kur ky, ose kam pëlqyer shumë kur dëgjova një këngë nga ky, të cilën më parë kisha dëgjuar nga Nirvana, derisa kuptova që kjo këngë nuk ishte e Nirvanave, por për këngën do të flas pak më vonë. Kështu ky Mark Lanegan, çfarë nuk ka hequr në jetë i ziu, 57 vjeç ishte mosha kur kur u largua, po themi nga ky realitet i hidhur. Kisha lexuar që para një viti ishte shurdhuar nga Covidi, sepse kishte zënë dhe Covidi. Gjë që ndihmoi atë që shkruante edhe një libër pikërisht për Covidin e vet dhe shurdhimin e vet, me një titull tipit Djalli ka rënë në koma nuk e di se çfarë. Që i vogël e kapnin dhe, siç lexova në obituarin e tij në The Guardian, e kapnin dhe fusin brenda vazhdimisht policia, sepse herë me droga, herë me alkol, vazhdimisht, në moshën 12 vjeçare ishte vazhdimisht i dehur. Dhe pastaj sigurisht që e la alkolin, sepse filloi heroinën si një zotëri i vërtet. Dhe me thënë drejtën filloi heroinën për t'u shkëputur nga alkoli. Dhe u shkëput nga alkoli, por i ngeli për një pjesë të madhe kohë kjo tjetra. Nuk arriti kurt kishte famën e Nirvanave apo të Soundgarden. Ndoshta sepse grupi i tij Screaming Trees ishte plot me njerëz konfliktual dhe kishin vazhdimisht sherrë, derisa u detyruan ta mbyllin grupin në vitin 2000. Dhe kjo pastaj vazhdoi solo dhe siç thash edhe një eksperiencë me Queens of the Stone Age. Kënga që duhet ju përcjell tani është një këngë që ju, nëse jeni fansa të Nirvanave, mund ta keni dëgjuar. Where Did You Sleep Last Night? Nuk është këngë e Nirvanave. Është një këngë si Gërmova, një këngë shumë e vjetër. Mendohet që mund të jetë një këngë folk, ndoshta irlandeze, ndoshta ku diun amerikane, nga Louisiana ku merret vesh, por një këngë që mund të jetë 130 vjet e vjetër. Dhe nga gjithë versionet që kanë mbuluar këtë këngë, përfshin Nirvanat, versioni i Lanaganit mua më emocionon më shumë. Aq më tepër kur mora vesh që në këtë version në kitarë ky kishte vet Kurt Cobainin. Kështu që kënga me Kurt Cobain edhe me Lanegan brenda do t'ju vi pas pak sekondash. Ju rikujtoj që ju po dëgjoni Top Albania Radio. Ju po dëgjoni sot Nuk është e hënë në Top Albania Radio, një emision ky i bërë me regjistrim sepse unë në këtë moment gjendem fizikisht diku tjetër. Dhe jemi tek pjesa e lajmeve, po lajmeve të vërteta do thosha unë, nuk kemi as luftë brenda, as incinerator brenda. Lajme të bukura, gazmore, por dhe për të qarë,
që ndodhin rreth rrotull nesh. Për shumë po lexoj që katër të mitur pas kanë prishur muret antike me dëshirën për ta kthyer kalan e Lezhës në fushë futbolli. Unë besoj që atje në Lezhë me siguri nuk ka më fusha sepse me siguri janë bërë ndërtime. Dhe këta po ngjiten maleve për të kthyer në fusha futbolli dhe kodrave edhe kalave madje. Kalaja e Lezhës. Dhe siç e ka thënë edhe vetë Gjergji, topin nuk ja solla unë. Ata e gjeta këtu mes jush, te çunat e vegjël të Lezhës. Po turp që i vjen sepse megjithëse pse do të vi turp këtyre kur tashmë nuk ka asnjë kalaj që të jetë kalat, gjitha kalat janë në të vërtetë lokale. Ti thoni faleminderit dhe ish ministri Skumbaro duket për këtë. Sepse në qofse nuk e ka bërë vetë, të pak të nuk arritë atë zhbëjt dhe vetë. Një tunel 200 metra i gjatë, mashallah, për të arritur tek banka, qytetarët kuptuan tentativën për grabitje thuhet këtu dhe unë nuk mund të ri pa e parë se për cilën bank bëhet fjalë. Nuk thuhet, ja, kjo media që ka mund këtu, nuk këtë regon, me qënë se banka të dini që janë sponsor gjëndi dhe imagino media nuk ka kurajo as të thotë më se kush është banka që ka ndashur të bëjë një tunel nga poshtë. Pra jemi në kohën kur informacionin du të marrin prapë si në kohë të luftës së dytë botërore, ose duke dëgjuar Radio Londrën, e cila nuk besoj se raporton në grabitjet e bankave në Shqipëri, ose tentativa për grabitjet e bankave në Shqipëri, ose gojë me gojë dhe vesh me vesh, që në kohë Covidi nuk është dhe aq e rekomandueshme. Unë e kam probleme shumë të veshët e njerëzve, se sa të gojë e njerëzve për të qenë sinqert. Pallat 74 Shpalele, dhe këtu gjykata Lënburg, drejtoreshën seksi të bashkisë Sarandë. Nuk më shqetësoj fare fakti që dikush është në burg se ka bërë një gjë, më shqetësoj shumë fakti se një numër i madh medjash përdorën të njëjtën fjalë kyçe në gjithë titujt e tyre, drejtoresha seksi. Dhe unë jam i bindur që 99% e klikuesve të këtij lajmi në të gjitha mediat shqiptare kanë klikuar për parë sa seksi ishte apo nuk ishte drejtoresha. Sepse me vjedhje, grabitje, hajdutërira jemi mësuar tashmë, shqetësimi jonë i vetëm sot nuk është që ka njerëz që po rrepin dhe grabizin këtë vend, shqetësimi jonë është që pse nuk po e po na jep edhe ne një shans për të rrepur dhe për të grabitur. Pra pse na kanë lënë jashtë grabitjes? Ata që se kanë dëgjuar ose lexuar lajmin, po ju ashuaj kuriozitetin. Zonja ishte një zonjë shumë serioze, as pak seksi, pak të në foto që pashon. Pra ishte një zonjë serioze, po nuk gjeta asnjë element seksi që tregon që mediat na kanë gënjur totalisht edhe për këtë element. Zoti GS, që ka zgjedhur për herë të dytë guvernatori i Bankës së Shqipërisë, nuk më vjen asnjë gjë për Bankën e Shqipërisë. Unë habitem që ka një guvernator. Unë e dija që Banka e Shqipërisë deri diet, pa u don informacioni im i gabuar sigurisht, ishte që është thjesht një është një si lloj parajse meksikane ku shkojnë gjithë të përkëdhelurit e Parisë së Tiranës për të bërë pushime. Pra, e ku i rasin në Bankën e Shqipërisë. Nuk e di nëse zoti GS ka bërë ndonjë gjë për ta zhbërë këtë të pabërë që është bërë prej 10 vitesh në Bankën e Shqipërisë, por dyshoj se jo. Sepse a zoti GS, Genseku nuk ka ato gjëra, ato dy gjëra të mëdha që duhen për të kundërvën politikës dhe për të thënë që këtu nuk mund të ketë miqë dhe hatërë. Dhe ky institucion nuk mund të jetë një kleptokraci. E shkëputem, desha thosha një nepotizmokraci. Shkëputemi gaz Genseko, sepse kjo puna bankës është si punë magneti, po fillohet flasësh për të nuk pushon më. Çfarë lexoj këtu? Aplikacioni i Metaverse i lejon fëmijët brenda strip clubeve virtual. Ja. Don, për të qenë sinqert, po deri në fund, don deri në kock. Unë e vetmi arsye pse do ta përdorja këtë metaversën është në qoftë se këta do të ofronin një realitet, një Shqipëri virtuale, e cila të jetë pa Ramën kryeministër dhe pa Veliajn kryetar bashkie. Dhe mundësisht me ver llapën akoma gjallë. Po ma bëm të realitet. Unë jam njëri, unë futem dhe nuk dal më që andej. Do jem konsumatori më i madh i metaversit. Ikëm edhe nga lajmet e kësaj jave. Do të rikthehemi tek muzika, çfarë kemi gati për ju? Kemi gati ja 1 2 3 4 5 6 7. Po. Kemi gati një Vasco. Do ka ardhur koha pikërisht për një Vasco nga albumi i tij i fundit.
një këngë dashurie e flakur te. Una canzone d'amore, butata via e dëgjoni pas pak. Ndoshta tani, kush e merr vesh sepse unë nuk jam në radio pikërisht në këtë moment. Por gjithsesi po e dëgjoni në Top Albania Radio. Ju po dëgjoni Top Albania Radio, un jam Coloreta Zukali dhe sot nuk është e hën. Dhe duke gërmuar në për vrimat e pafundme të internetit, nga njëherë fillojnë si vrima, po pastaj përfundojnë si vrima të zeza, ose bëhen gropa, derisa bëhen dhe tunele. Po duke gërmuar, gjeta diçka që më ngasmoi shumë sepse më erdhi shumë konkrete në realitetin tonë përditshëm. Gjeta diçka për mikroagresionet. Mikroagresionet janë gjëra të vogla, të jetës përditshme, fjalë të thëna, dhe kryesisht përdoren në gjitha nivelet e shoqërisë dhe të marrëdhënieve. Mund të ndodhin edhe brenda marrëdhënieve, madje edhe brenda marrëdhënieve të mira, pra çifteve që janë që e duan njëri tjetrin. Por kjo nuk do thotë që ata të mos kenë pak racizëm, seksizëm, ageism, që është mosha. Për shembull kur një po themi kemi një çift i cili është ka një lloj diference në moshë, po themi ajo vajza është 40 vjeç dhe ky burri është 15 vjeç ose e kundërta, të gjitha batutat apo humoret që mund të bëhen nga njëra palë duke ngasmuar apo duke ju referuar moshës së vogël ose moshës së madhe të palës tjetër, në të vërtetë janë një lloj mikroagresioni. Jo vetëm kaq, por kjo shtrihet në gjithë fushat e tjera. Ju mund ta keni parasysh që ka prindër të cilët shpeshherë i thon njërit fëmijë që ti nuk e bëre këtë, kurse jot motër e bëri këtë. Pra edhe ky është një mikroagresion i vogël sepse ti i vë një barr dhe e vë në stres një person për gjëra që ndoshta ai nuk e ka as për detyrë që ti bëj, dhe duke e vënë edhe në konkurrencë me dikë tjetër. Pra ka forma të ndryshme se si mikroagresionet mund të zënë vend në jetën tonë përditshme. Dhe duke lexuar këtë artikull kuptova që ne këtu në Shqipëri kemi një, ne i përjetojmë mikroagresionet në nivel makro. Dhe më thënë, jeta jon është një zinxhir i gjatë mikroagresionesh njëri mbas tjetrit. Mikroagresioni jon fillon që me marrëdhëniet familjare, tek marrëdhëniet e dashurisë, tek marrëdhëniet e shokëve e të tjera të tjera. Dhe me sa kuptoj unë, gjitha marrëdhëniet tona nuk janë as pak të shëndetshme. Të gjitha marrëdhëniet tona janë një farë mënyrë të smura dhe nuk bëjmë gjë tjetër vetëm i shtojmë depresion njëri tjetrit, sepse çfarë ndodh kur ne përdorim këto mikroagresione me njëri tjetrin? Ndodh kjo tjetra që gradualisht ato shndrohen dhe kontribuojnë në depresion, në ankth dhe përfundojnë deri në humbje kontrollit njeriu për sjelljen e vet. Kështu që unë besoj që po ta mendoni pak më gjerë, ju mund të gjeni të paktën 10 mikroagresione që ndodhin ju gjatë gjithë ditës. Dhe unë them që ka ardhur koha që të paktën të flasim për këtë gjë. Edhe kur flet për seksin, pra mënyra si flitet për seksin, ti mund ta vësh atë tjetrin në një lloj sikleti, me atë komentin që i bën, i cili ti krijon ti probleme të brendshme edhe mendore madje. Kur dëgjon atë gjë thën nga goja jote. Por a do arrim ne do të flasim si suedez me njëri tjetrin? Kam frikë se jo. Përveç se nëse nuk transplantojmë gjithë Suedin në Shqipëri, dhe gjithë shqiptarët i shpërndajmë pa kontakt me njëri tjetrin në gjithë vendet e Evropës perëndimore dhe kudiun të Amerikës, dhe një grup ta degdisim themun edhe në Rusi një herë për gjithmonë. Kështu pra, ky është një farë mikroagresioni, por që unë ja bëra gjithë popullatës shqiptare dhe gjithë atyre që unë i konsidero si shqiptar me probleme. E kuptoni se ç'ndodh kur kjo gjëja bëhet ditë për ditë në çdo tavolinë dhe mes gjithë njerëzve? Kështu pra, kaq për sa i përket pasivo-agresive, të cilët, siç thash, mund ose mund mos e dinë që po bëjnë një mikroagresion, por kjo nuk do thotë që nuk po e bëjnë. Shkëputemi nga tema dhe zhytemi ku do thoni ju? Do zhytemi në muzikë. Kemi përgatitur për ju një version unë do thoja të ripunuar, për mendimin tim është i stilit bossa nova, po e kush jam unë për të përcaktuar zhanre dhe stilet e muzikave në këtë botë. Për të rikthyer një term të vjetër një filmi shqiptar. E kush jam unë? Një sop gdhë. Kështu pra, këtë Back to Black, një nga këngët unë do thosha ikon të Amy Winehouse,
Meqense Rafiala ka vajza në Tiranë që quhen Amy, sepse mamat e tyre kanë dashur ose kanë dashuruar Amy Winehouse. Ky version i Back to Black ju vjen nga Yves St. John's dhe unë shpresoj shumë që t'ju shijoj. Mos harroni po dëgjoni në Sot nuk është e hënë në Top Albania. Sot nuk është e hënë dhe ju rikujtoj që ky emision është i regjistruar. Pra, jam në studio vetëm në regjistrim, pra studio vogël të radios, pa DJ Wizin, çka bën pothuajse të pamundur ato tematikat seksuale që kemi zhvilluar gjithmonë unë nga njëra anë, pra unë në studio dhe DJ Wizi me kuriozitetin e tij prej djaloshit të ri, pothuajse minoren nga ana tjetër, pra nga ana e regjisë. Kështu që do flas për diçka që edhe vjen tek seksi, po edhe nuk vjen tek seksi. Do t'ju flas fillimisht për nostalgjinë. Nostalgjia është diçka shumë e rëndësishme me sa duket në jetën tonë, sepse po ndodh diçka e pamenduar ndoshta në pop kulturë. Por rikthehemi tek e shkuara. Është një fenomen që mund ta shihni sidomos në ekranin e televizorit, por po ndodh edhe për te aty. Për shembull, unë po shikoja dhe lash punë të tjera për të shikuar Friends një mëngjes të shtune në televizor, po jo vetëm Friends, po shumë të tjera, Sopranos, Gossip Girl, The Matrix, edhe Prince i Bel-Airit madje, edhe Sex and the City, të gjitha janë rikthyer në një formë ose tjetër, sepse me sa duket, ne pas kemi nevojë për nostalgji. Kështu që dhe për kënaqësinë time të madhe, edhe Frasier, me sa duket, do të rikthehet shumë shpejt në një nga këto platformat streaming. Por dhe për te ekranit, edhe në botën muzikore kemi një rikthim të nostalgjive. Për shembull, një nga festivalet më të ndjekura në Amerikë në vitet e fundit është një si piqim emo rocku festival që titullohet Kur ishim të rinj, When We Were Young. Ku marrin pjesë sidomos grupe që tashmë kanë dalë nga tregu, por rikthehen sepse kërkohen nga ata që nuk janë më aq të rinj. Pra duan të rikthehen tek nostalgjitë e rinisë. Pra gjithta që janë generata X apo millennials janë gradualisht duke hyrë në të 30-tat dhe duke filluar nga këta e sipër, pra e moshat sipër, bota sotme na streson kaq shumë sa që kemi nevojë për shumë nostalgji. Dhe mënyra më mirë është të rikthehemi në nostalgji në pop kulturë, sepse rishohim seriale që i kemi parë një herë, nuk kanë asnjë surprizë, nuk mund ta trëmbin, janë parashikueshëm. Por është një botë e dashur dhe ngrohtë, një botë e mirë që sikur na vjen mirë, do të rrethohemi nga gjëra që dikur na bënin të ndiheshim mirë. A është kjo një gjë e mirë apo jo? Po lexoja një esej të gjatë në një revistë amerikane, Town and the Country, ku një person shkruante për rreziqet e një nostalgjie me tepri. Sepse nëse rikthehemi gjithë tek nostalgjia, çfarë do ndodh me artin tani? Pra nëse ne nuk kanalizojmë kohë, por edhe para dhe energji në artin e sotëm, mund mos kemi më art, sepse arti ka nevojë për vëmendjen dhe për parat tona që të mbijetojë dhe të krijojë atë që do jetë nostalgjia e ditës së nesërme. Kështu që për të mos mbetur me Friends-at edhe në 2050-ën, ndoshta do të duhet më pak nostalgji, edhe të merremi pak me atë gjenerej që duhet krijuar dhe duhet bërë për të na bërë ajo të ndihemi mirë. Sepse duke parë për 100-ën herë seritë e Big Bang Theory për shembull, a nuk është pak boring kur thon këta kalamajt e rinj që nuk din shqip? A nuk është pak e mërzitshme? Kështu që duhet kuptuar nostalgjinë që ka një qëllim caktuar në këtë botë shumë stresante në këtë kohë të vështirë që po kalojmë, ka një funksion dhe shumë të mirë madje, ndoshta duhet gradualisht të shkëputemi nga ajo dhe të kërkojmë diçka të re. Pra neve na takon të kërkojmë një botë të re, edhe të guximshme madje. Kështu pra. Dhe për ta mbyllur me Sex and the City, i cili po riluhet, po riluhet, por kanë dalë seri të reja të sezonit të ri. Katër vajzat, për ata që nuk e din, katër vajzat ikon të viteve 90 të këtij seriali janë rikthyer tashmë në moshë të rritur për të rieksploruar botën seksuale, por me demek me syzet e të sotmes. Dhe gjëja e parë që bën është që vran aktorin kryesor. E vran aktorin kryesor sepse ky burri që luante
Mr. Bigun, që arrova dhe emrin, është përfshirë pak në këtë lëvizjen Me Too, por jo përfshirë në kuptimin e mirë të fjalës. Është bërë target i lëvizjes Me Too, sepse pas ka qenë abuziv me aktoret, me njerëzit që punonte etj etj. Kështu që vendosen ta pushojnë nga puna dhe gjetën një mënyrë për ta vrarë qenserinë e parë, meqense nuk u duhet më ose u prish punë në këtë realitetin e ri shoqëror dhe seksual që kemi arritur. Problemi gjithashtu ngelet që për shumë vite, nuk e di, për 6-7 sezone, nuk e di sa ka Sex and the City i vjetër, ky ishte mashkulli ideal i kësaj Carrie Bradshaw. Kështu që sado që këta ta vrasin, këta nuk e vrasin dot atë serial të asaj kohe, që siç po kuptoj nuk ka lidhje fare me botën e Me Too-s dhe me gjithçka të re që po jetojmë sot. Dhe kjo është kontradikta. Ajo bota e ngrohtë që kishim, sikur nuk përshtatet dot me këtë botën tonë të re, ku Me Too është vetëm njëra nga lëvizjet në qarkullim. Kështu pra. Shkëputemi nga kjo lloj popkulture dhe rikthim tek nostalgjitë tona muzikore. Kemi një Radiohead. Kemi një Radiohead, unë do të flisë për Radiohead, po ndoshta flasim javën e ardhshme. Kënga është e para 22 vitesh në mos gaboj. Radiohead janë një produkt i viteve 90, kohë tjetër dhe për muzikën. Si thash, do flasim herën tjetër. Kënga që unë dua të rësjell në nostalgji është një nga këngët që unë dua më shumë prej tyre dhe titullohet Nxirrni Thikat. Knives Out në Top Albania Radio. Dhe kemi mbritur në fund të këtij takimi të pararegjistruar, ku unë kam folur, pra kam regjistruar gjithë programin në studion e vogël të radios, ku shpresoja që të isha në një farë mënyrë në atë intimitetin e studioveve të vjetra të vogla të radios, dhe studios së madhe, shumë të madhe që të përbin të radios. Por Cindy, e cila kuron rrjetet tona sociale bashkë me shoqet e saj, kolegët e saj, dhe cila merret me hedhjen e programit tonë podcast edhe në YouTube, vendosi të ndezë të gjitha dritat dhe të më zhduk të gjithë mundësinë për të kaluar, po themi, një dy orësh intim dhe romantik të në studia Vogel Radios, ndezi gjithë dritat sepse duheshin për këtë botën e re që ka ardhur, që është bota që kërkon edhe radion të ketë një kamera për ta nxjerrë dhe për ta përcjellë përmes rrjeteve sociale ose platformave si puna e YouTube-it. Emisionin mund ta gjeni në YouTube, e keni në podcastet edhe në apin e ri të radios, që është shumë bashkëkohor dhe shumë modern, ju e sugjeroj. Do ta mbyllim me një këngë rock. Është në fakt një këngë pop, po e sjell si rock, nga Eagles of the Death Metal. Për ata që nuk e njohin grupin, mund ta mbajnë mend si grupi i cili ishte planifikuar për të kënduar në Bataclan, këtu e shumë vjet përpara, kur ata dy tipat me mjekra dhe me gjëra vajtën me Allahu Ekber brenda në sallën e koncertit, vranja 200 vet, 100 vet, nuk e mbaj mend, shumë vet, 10 vet. Dhe koncerti nuk u zhvillua dot. Grupi që pritet këndonte ishin Eagles of the Death Metal. Dhe me këtë grup do ta mbyllim programin për sot. Kënga është, siç thash, një këngë pop e mëhershme nga Duran Duran, por vjen shumë rock me këtë grupi, Save a Prayer. Në Top Albania Radio. Bashkë kritakohemi mbas një jave. Sot nuk është e hënë, edhe mbas një jave nuk do të jetë e hënë. Sot nuk është e hënë.